Komiteti për Politike, Financa sot në mbledhjen e dytë të rregullt, ndër të tjera ka diskutuar për komisionin i cili ka bërë vendosjen e emërtimeve të rrugëve në sistemin ARES. Drejtori urbanizmit Arber Bytyçi ka kërkuar që komisionit të tanishëm t'i vazhdohet mandati edhe për një vit, pasi sistemi ARES kërkon edhe më shumë angazhim. Kompetencat e komisionit janë teknike, edhe kanë bërë ende rrugë, rrugica, sheshe pa u fut në sistem. Unë po besoj që edhe një vetë mi u vazhdu këti komisioni teknik është i domosdoshëm për shkak që drejtoria urbanizmit dhe mjedisit që ka kompetencë nuk ka stab të mjaftushëm me kry këtë përgjithësi. Është komision komplet teknik përveç nëse dëne ju mi vonë mandat shtes si kuvend komunal, për ndryshe përgjithësit e komisionit janë kompetenca teknike që duhet me u përfundu për shkak që kemi edhe obligim ligjor, kam mirët me përveç futjes në sistem, pas futjes në sistem, ju e keni po që veç ka fillu procesi i vendosjes së shejave në të emrave të rrugëve në teren, edhe ky komision e ka këtë përgjegjësi me i përcjell në teren vendosjen implementimin e emrit të rrugëve dhe rrugicave në bazë të sistemit të adresave ARES. Propozimi duhet me qenë si SUE, propozim vendim për vazhdimin e mandatit të komisionit për futjen e emërtimit të rrugëve, rrugicave dhe sheshëve në sistemin e adresave komunale ARES. Raportin e punës që kreu ky komision e ka prezentuar asambleisti Faik Selmani. E kena pru raportin për punë që janë bon deri më tani edhe punë që kanë metë më bon tarmën. Edhe në bosë që ty në punëve që kanë metë më bon tarmën, ju mundi me vendosë sa mja vazhdu a ju që ti komisioni. Nuk u kjo me horor që shpëthu një ju, po kjo është me horor të plo që kjo komision, i vetëmi person është qaj i gjisit, po e kem domosdoshme person, se është i vetëmi aj që punën që sistem. Aj punën mas hororit, pe jura 4, kuptone, deri në 12 natës, e ka obligim me orë zyre, këtë që të punë shka i bojnë të ndite, na verifikimet në teren, me numra, me këtë. Dhe që pju ka dhe dishka, pas 10.000 numra në teren, janë verifiku. Pas 10.000 numra, se cilit numër, o dosh me shkru me vetën të ri, ku komu vendu stabila këtë. Tonë kohën të rënd, tre vetë me horta, në dilë, në shi, o dosh me donë, një boqë të punë, për mishtin sistem. Na nuk kina të morë vendim, pisho dë onësh, jo kini bondrimi, jo s'kini bërë. Asë ne, najna të implementu vendimin e 2019-ës në sistemin ARES. I na të i bo përgadit dhe qaj vendim, mu vendosë dhe në teren. Që kjo është puna që najna të e bo? Po ashtu drejtori i pronës gjeodezise e kadastrit Sabri Murseli ka prezentuar disa propozim vendime që kanë të bëjnë me prona e lokacionet të ndryshme. Ky propozim vendim ka të bëjnë me shpallin interesi për gjithëshëm të këtyre dy pjesë të ngosërë katastrole 784 vizero dhe 783 vizero, me si përpoqet të tërsishme për 22 ori 14.4 me qëllim të këmbimit me pjesën ngosërë katastrole 138 vizero dhe 130 vizero, me si përpoqet të tërsishme 5 ori 28. Të më thëmë pola ose qështori ju një ofre 22 ori e 14 mi morë 5 ori 28, sepse është një parcilë rrugë e komunë që janë donë parcilat e ti në mes, ashtu që të konë dërtu në shpija për rrët, komplet kjo pjesë bëndë rrugë publike dhe lidhët me pjesën e rrugës publike. Ky propozim vendim ka të bëj me një vendim për mes cilët është ndohë një si përpoqë për varezat e këshotit prelez i e live, mirë po është ndohë në fund parcilës. Së është propozimi i këshotit është që të ngjitet me varezat aktuale e mëzbohët parcilë e re. Është në njëta prune komunës vetëm zhvendoset që të kufizohet në gjithë me parcilat vazhdojt. Jo të ndohën më një piesë se onështë të fund parcilës. Êshtë bëhë të organizem. Ndëshemi koordinohet aftë ati vendimi këtë bëjë. Êshtë këtë që është komendohet në gjithë me vareza. Vazhdojnë vareza në qatë piesë. Në 2006 janë ndohë, palo s'kanë fillu implementime. Shurë që është maj mirë në këtë formë, sepse është keq, një botë dy por varrezat në lokacion. Në seancën që do të mbahet pas dy ditësh do të votohet për këto propozime, teksa po ashtu do të përcaktohet edhe komisioni për ndarje të bursave.